Fushata e demokratëve i duket Edi Ramës e zbrazur nga idet. Ndaj mallakastriotëve, kryeministri u kërkoi të votojnë për kofrën një zgjidhje për probleme si çerdhet, kopshet dhe mbeturinat. Ata thonë Rama Meta, Rama Meta, Rama Meta. Tani çfarë doni ju? Doni një kryetar bashkie të vit flasim me vete këtu nëpër rrugët e Ballçit, Rama Meta, Rama Meta? Ç'u duhet? Ata thonë votoni për Shqupin se nuk vazhdohet më kështu. Duhet kthehemi aty ku ishim. Që gjysma të paguaj drita, gjysma tjetër mos paguaj. Votoni për Shqupin që kushdo të kapi një shesh, të bëj një përshesh, të ndërtoj paleje, ta bëj, se zvazhdohet më kështu me rregull, me shtet, me disiplinë. Premtoi një ndryshim rrënjësor për Bashkinë e Re, por për këtë tha se kishte nevojë që mbështetja e elektoratit për kandidatin e majt të ishte e madhe. Ne në Mallakastër do hedhim bazat e një ndryshimi rrënjësor dhe rezultatet do fillojnë të duken shumë shpejt. Besoj. Por përpara se të bëjmë këtë, duhet që t'i japim shoqëriu një mbështetje të madhe. Duhet që ta fitojmë të bashki me një rezultat shumë bindës. Një rezultat që t'jetë shprehje e nevojës së secilit dhe të çdo familje këtu për ndryshim dhe shprehje e nevojës për të shkuar gjithë bashkë në drejtimin e dur. Ndërsa në Patos tregoi se me ndarjen e re elektorale, bashkia do të jetë dera ku do të mund të çajnë hallin. Nëse deri dje njerëzit në fshat nuk kanë pasur kish kur të falen kur i thonë, sepse nuk kanë ditur ku drejtohen. Për gjithë do probleme, tani lidhja drejt për drejt, një disa ti që zgjedhin dhe problemit bëhet sepse është dera e bashkisë ajo ku trokitet. Sigurisht që ne nuk do të shkrim komunat. Të gjitha komunat e ekzistuese do të bëjnë njësi, si njësi bashkiake të Tiranës, njësi shërbimi. Foli edhe për problemet e shkaktuara nga bankers me nxjerrjen e naftës, me kompaninë është rënë dakord që kompensimi të jetë në 100% të vlerës së dëmit. Ne e kemi vënë përpara kompanisë një dokument shumë të gjatë me rezervat tona. Presim që kompania të japë përgjigje një për një për gjitha ato që ne kemi vënë përpara. Kemi rënë plotësisht dakord për dëmshpërblim plot, por nuk na mjafton dëmshpërblimi se nuk do presim të bëhet prapë në gjë, prapë të vëmë dëmshpërblim. Nuk duhet përsëritet më atë që ndodhi. Në Patos, koalicioni i majtë Aleanca për Shqipërinë Europiane garon me kandidatën Raimonda Balili.